Relucar, apo horizontal lookup i merr të dhënat nga tabela, dhe varësisht prej kritereve tona propre, cili skolonet, cili tresht i merr vlerat e kombinuara, do të na jap rezultatin. Për shembull, e kemi një tabelë ku i kemi të vendosura mallësitë e pakos A, B, C, si dhe varësisht se cili transport do të përdoret për atë pako, do të përdoret transporti toksor, ujor apo ajror, do të na kalkulon shpenzimet e transportit. Pra, së pari duhet të pozicionohemi në celulën se ku dëshirojmë që ta kemi rezultatin, dhe pastaj duhet që ta insertojmë në formulën. Për ta bërë këtë, duhet të klikojmë tek Formulas, pastaj për funksionin Horizontal Lookup duhet të klikojmë tek butoni Lookup and References dhe e zgjedhim funksionin HLookup. Klikojmë dhe atëherë na hapet kurniza Function Arguments për funksionin HLookup. Tek fusha Lookup Value duhet të shënojmë emrin e celulës se ku ne do ta vendosim vlerën e cila duhet të llogaritet. Pra, për rastin tonë, së pari dëshirojmë që ta marrim mallësinë e paketës, pra e kemi celulën C2. Table Array duhet të vendosim rangun e celulave, pra se ku gjendet tabela. Për ta minimizuar pjesërisht tabelën, do të klikojmë tek butoni në fund të fushës Table Array, kemi një pamje të zogëluar, do të selektojmë tabelën, ku në fushë do të lembrohet rangu i celulave prej B7 deri në E10, ndërsa tek fusha Row Index Number duhet të shkruajmë se nga cili resht i tabelës do të merë çmimi. Pra, në rastin tonë, ne dëshirojmë që varësisht se cilin transport e përdorim, ta shënojmë këtë shifër në celulën C3 dhe do të klikojmë në butonin OK. E vërejmë se nëse e kemi llojin e pakos A dhe llojin e dërgesës katësh, në rastin tonë është dërgesa në Androidit, do ta kemi një shmim prej 7.8 eurove. E vërejmë se nuk është shmim i njëjtë sikurse në tabelën bazë që është 7.7, mirë po kjo ndodh për shkak të gjërësisë së kolonës B. Nëse klikojmë tek vija kufizuese ndërmjet kolonës B dhe C dhe tërhekim, atëherë do të lëndohet 7.7 që është e njëjta. Do ta testojmë tani tabelën dhe të vendosim se kemi një pako të madhësisë C, pra mjafton që në celulën C2 në vend të shonjës A ta vendosim shonjën C. Do të klikojmë Enter dhe të vërejmë se do të na ndryshohen edhe çmimi i transportit.